Në natyre punoj. Unë sa kam hindë më këllë, vesh ka arda jo, po plak, në asë dishtë si ishte jo. Drita Arapi. Drita Arapi, e mësova em një mrapa, se nuk ishëm të të prekadisë, po vjem të nërë prekru shpjallin. Se kam delë për halët mija, kam delë për shpinë të eme, ishëm në të përshpinëve të ishëm të këllë, unë me papashtë asë shkollë, unë nuk ishëm në në bëllë, kishëm shkollë samë të venjë dhe të kërderit bashkisë, e të familjes asaj. Po ka shkë mundë se i kemi, unë i lutëm, mos në dherë i mua kanë në të mbritë, se në të kërë mësu në rishi. Se atë ditë ishëm edhe pa preka ditën, se po vje kushëm të kapitë në mua. Atë ditë, në base disa nuk e kam parë se qëfar ka ndodur. Ishi duke folur, qëfar ndodhe? A ju vesh kërë kërë dhe ka mikrofonat, ju, dhe të gazetarët, e në mund pashtu ju. Unë prisë të folë, a jo jo. Unë prisë të folë, a jo jo. Pra, unë në mora vesh se kush ashtë, e kam marrë shumë mirë se kush ashtë, se më kanë marrë njerëz nga kombinate nga gjitha rëndë se kush ashtë, unë nuk ishëm punë më kapë më ata, asë mas njëri. Unë të më delë për drejtën teme, për shprinë teme, për hallin teme, për të mi temi. Si i kam rrugësh e vetë jam rrugësh. Unë du si kritari i bashkijë se qeveria të marri masët, boj e kontratës që e përbo, në gjojë shpiji, në strehuje. Se këtë ka tërmeti që është, i hera korona, i hera tërmeti, meni korona, meni tërmeti maj madhi a shtetit tonë, që po hëtë shtetit me ne. Po sotë të në Ukrahinë, Ukrahina aty i radi kusht tjetër, në ato honë shtetë më në shtetë. Nuk ka bërë vaki me bo shtetin në poplin e vetë kështonë. Po, ato palatet i ka të bëme, nuk përfusin njëri më rendë. Pse të rrim rrugë është na? Mu ma shkatru shpija, ma shkatru mali, ma shkatru materialet gjitha. Unë në kam bizhon, unë në kam bizhon shpij. Kam marri zonë në shira, po të duhen lekë. Unë lekë shumë këmim pas. E 105 euro, e vogë, e vogë, sa mu ga mundur. Asë së aplikoj, asë për bonas, asë kontrat, unë nuk firmoz. Se jenë motre vla ato, firmoz e bonas, pra hund jetë. Se me qanë në kavën herë qera lekë shteti. Se shteti ka me bonë në time, ka me prej shpija, nuk ka me shtu pensionit e rogat. Nuk ka mundësi, pëse e të ingën e ishmin me të? Masë shemi shpejët e të bëhat tëna, a me në lanë barimoni, unë nuk dëhik prisë të protestës. Mje këtë marë shpejën, unë nuk kanë të protestë ditë për ditë. A ju mësë ndali ma. A ju nëna aty në bashkisë, se njën i merë të 600.000, tjetë i merë 590.000, unë marë 100.000 lekë të pension. Ta bëjmë barë, sa merë e ju, sa marronë. Në mësë merë në ma, po që aty i gasi i merë. Unë me 100.000 lekë pension, qëtë pëjë, të ku tjetoj? Tjetoj në rrugë madhe. Nuk ka bua vaki një shtetë me 100 blesh e plakar rrugë madhe. Ka pja ta, lërëda një kodë. Në në 2 fmive, me 1 fmive vite gjinë, se futin burgë, futin djallin temë burgë, mirash markun, dhe markun, në markun, gjinë një kodin, i majtën të 3 ditë mërenë, për shaj majtën? Të të mërën shpete e veta. Një familje, si nuk mërën, një zërë shpeje, si mërën, familjen e vetë, aj është këtë. Shpija, gruja, arma, kam sanë disa herë, nuk në shohet kuj. Ajo ka arë të desh me mëzotnu mu. Nuk mëzotnu në ajo. Ajo nuk ka për mëzotnu. Ajo dhe zëtnu e kapten e vetë i këmite e vetë. Me mu s'ka punë, as kam punën më ata. Ajo zëtnu e këmite e vetë, e shpijin e vetë. Unë nuk du shpijin sociali, e du si ta urnëj vetë. Mos më urnëj, as qeveria, as bashkia. E këmë bua me gjerë se me mundë. Si kam vjetë kuj lekë, as si kam marë kuj zhënë, pra hun dalë, si jam me drejt në Zotit. Ta din, me jam me drejt në Zotit si një gjohë ma vokla, ma të shpeji, vonë s'ka qenë me dhjevne. Vesh me mune me gjerës. Pra i pajthiri këtë ali bashkijës, mos qesi kanë të nonat e policijës e nonat e bashkijës me murun me mune. To në të delë prap e prap. Nuk kam sinalin pa ma të shpejin, pa zanë ven në shpejt teme, nuk kam. Unë jam si një njëri si jetë rrugë madhe. Ishim drejt për para bashkisë të Tiranës, ku zhvillohet kjo protest.